Shija e anës mundësohet nga Ciao Berto, Franke, Monini, Ponti, Riso Scotti dhe uji Tepelin. Shija e anës. Peta e radhës, u kolla. Super tortillat që shkojnë shumë për këtë ditë vikendi. I dumshin duart për të gatuane. Erdhen. Ferm, shumë. Hala, më në shumë afshtil me vete? Po ma dojta! Dikush është smut, dikush s'o ka e mbyll mirë vitin. Dikush është i mërzitshëm, dikush o ndo. Edhe tamam ti dojnë më mërzit, hajde shkena me qeqek. Mirë më gjesi shikues, mirë më gjesi ka do që para në disë në këto momente. Jemi me episodin e fundit të shijes së anës për këtë vit dhe për mua është kënaqësi dhe gëzim i madh që këto epizoda na kanë shku si half. Po e them si half se po e prekim hundën shikues duke e ditur që jemi vend i vogël. Unë gjithmonë mundohem që mos përsëritem me të ftuarit, sepse kemi shumë emisione, kemi shumë televizione sot dhe është e pamundur që ta kemi ndonjë sezon dikë që se ka pas dikush ose diçka. Kam kënaqësinë që sot do ta mbyllim emisionin me dy shumë fantastike, me dy djem, me dy kolegë, janë si vëllezër, janë super pozitiv. Kudo që kanë shku në emisione, kanë shpërndarë vetëm energji pozitive. U futa në YouTube dhe thash duke i shiqur kë kam pas të ftuar tek Shija e anës gjatë këtyre viteve, sepse në muajin prill Shija mbush plot 4 vite. Wow, sa shumë, ha? Dhe pash që në qershor të 2022-s kur ka nisë Shija vetëm pas 2 muajve, dyshën shumë të pëlqyer për çfarë do lloj evenimenti, dasëm fejez, datëlindje apo çka do lloj feste, Babuta Rabuka. Nga treshja që e kanë edhe DJ-in, sot, sikur para 3 viteve e gjysmë që në qershor i mbushim 4 vite kur i kam pas të ftuar, Alban Sejdiu dhe Muhamet Al-Khazal do të na vinë tek Shija e anës. 3 vite e gjysmë nuk i kam taku as në rruga. Ndonjëherë jemi shkruar në Instagram ndonjë koment, ndonjë ditëlindje, ndonjë urrim, por si kam taku asnjëherë. E di që një ndryshim është bërë te Albani është bë bab, është babi një djali. Çka po gatuhet tjetër te këta dy po them sepse DJ-n se kemi, çka ka tretë Babuta Rabukat, do ta zbulojmë vetëm pas pak. Para 3 viteve e gjysmë për ta pa ta gatuar pul, i pyeta para disa ditësh çka po doni ju gatu? On tha, mish, çka duhet? Tash po doni peshk? Jo, tha peshk. Sikur para 3 viteve e gjysmë, edhe sot do të gatuaj pul për ta, por më ndryshe. Përgatisim tortilla, ditë vikendi, na pëlqejnë krejtëve tortillat. Do t'i skuqim petët në fërtere, kemi specin e kuq, specin e gjelbër, qepën e kuqe, kemi erza e tjerë. Krejt kjo na merr kohë, hiq më shumë e hiq më pak se 10 minuta. Por para se të futem të kuzhina, dua t'ju falenderoj të gjithë juve shikues që e pëlqeni këtë projekt. Unë sinqerisht çdo vit them që kaq me shihen,
po e mbylli si kapitull, po filloj një projekt të ri, për pastaj shoh shumë komente dhe mesazhe gjatë gjithë verës, kur kemi pauzu që, kur kemi u kthy, kur kam marrë emisione, se kur fillon, kam komente nga diaspora në YouTube dhe në rrjetet tjera sociale që u knaqëm sa i mirë musafiri, sa mirë gatove, etj. Faleminderit krejtve, nga zemra, që pëlqeni shijen e anës. Faleminderit Alberto, faleminderit Franke. Si gjithnjë, kuzhinat më të mira në vend, made in Kosova, bleni produkte vendore. Ponte, Garofalo, vaj monini më i mirë, sot përveç moninit vajt më të mirë italian, do të gatuajmë edhe me pontina. Kjo është balsamico e preferuari ime e trasha. Çka do të bëjmë me të? Ta zbuloni pak më vonë. Ujë të pelen, faleminderit Argo Group që kemi qenë së bashku këtë sezon me pijet e larmishme, duke filluar nga sangria, vera e kuqe babuna, pija e gazuar nga Krombacher, kolla dhe orange, do ta pim pak më vonë me dyshën dhe uji më i mirë të pelen. Faleminderit Flom Flower Shop sot me trëndafilat kuq, do ta mbyllim edhe këtë sezon. Me tani kam kënaqësinë shikues që kesh të thonë bashkë me Cakin, patjetër që bashkë me Cakin se pa qenë Caki si jo masune këtu. Është momenti për t'gatuar super tortijat me pul. Fillimisht tortijat do t'i skuqim në fërtere, por si do t'gatuat kjo recetë që na merr kohë hiq më shumë e hiq më pak se 10 minuta, ku e kemi pulën dhe shumë perime të shëndetshme. Mos e ndroni kanalin, po shkojmë vetëm me një blog marketingut dhe kthehemi për t'gatuar super tortijat që shkojnë shumë për këtë ditë vikendi, janë super të lëngshme, super vitaminoze. Është momenti shikues për gatuar recetën e radhës tek Shijanës, një recetë shumë e thjeshtë dhe shumë e shijshme, megjithatë shumë e shëndetshme. Hiq më shumë e hiq më pak se 10 minuta na merr kohë, pa humbur kohë, po e lëshojmë me një herë shporetin në temperaturë mesatare. Derisa atë na nxehet shpejt të tregoj çka do të gatuajmë sot. Kemi tortilla me pule perime, kemi petat e tortijave, të cilat do t'i skuqim në fërterën e pallaqinkave, secilën nga pak gjalp, ku do të fitojmë një petë krokante dhe të lëngshme dhe shumë të shijshme pastaj duke aromatizu gjalpa vetë. Çka kemi këtu afër neve? Afër neve kemi file pule, të cilën e kam marrë dhe i kam prej të gjata, të holla. Pastaj kam ble 2 speca, një të kuq e një të gjelbërt. I gjelbërti është pikant, thashtë ju bëjt ftuarve tortilla djegsta. Besoj që kam ju pëlqy. Kemi një qep të kuqe që e kanë ngri sepse specin bashkë me qepën e kuqe dhe me majdanozin, kemi majdanoz të freskët me vajin më të mirë. Ekstra të dishër monini do t'i fërgojmë në fërtere. E më vonë pas perimeve do të shkojmë edhe me pjekjen e pulës. Pulën do ta marinojmë me majonez dhe këtu në këtë kam 4 lloje të erëzave. Kam biberin e kuq, kam rozmarinin, kam majdanozin e terur dhe kam oreganon. Dhe qërshia për fund, kur t'i pjekim, kur ta zbusim dhe ta pjekim specin në fund, do t'i shtojmë edhe pontin. Aceton balsamico që është e trash nga ponti më e mira, e cila do t'jep një ekstra shije delikate këtyre tortijave. Shkojmë me njëherë me pak vaj, ja kështu. Me njëherë do të vendosim qepën e kuqe, ja. Bashkë me qepën do të vendosim edhe specat. Ja, pra, wow. Perimet kanë fillu që të skuqen. Dhe, derisa të skuqen, unë them që të filloj marinimin e pulës, se derisa ato të piqen mirë, ta lëshojnë aromën, edhe kjo e merr aromën e vetë, se do t'i marinojnë.
Atëherë, gjitha erëzat që ju përmenda më herët, do t'i vendosim ja këto, ja kështu. Dhe, okej, mirë është kjo. Ja, po e vendosi këtu që ta shihni. Do të marrim majonezin, vendosim majonez, ja kështu. Besoj është mjaftueshëm. Marrim vetëm pak vaj ulli limonini, që është më i mire, ja kështu. Po e vendosi dorëzën, sepse me dorës përzihet më mirë, dhe ja kështu. Do ta marinojmë pulën mirë. Hajde kamera, hajde Saki, ja. Po vendosim pak krip të detit, se isha duke haru. Dhe pak biber të zi, ha? Bili, adin qka edhe të speci po vendosi pak biber të zi këto. Edhe pak krip deti. Hajde Saki, ja. Dal nga dal. Kam fillu që specat të kurren, edhe qepa, o zë çfarë arome. Ja pra, si që duken specat, kam fillu tashmë të zbuten e të kurren bashkë me qepën. Aj. Me qep që tash kisha tynja 2 vezë. Edhe pak ajvar. Po jo, po bëjmë diçka tjetër super të shishme. Okej, vetëm edhe pak, do të vendosim pastaj majdanozim dhe aceton balzamiku. Mos harroni, shkoni, duhet se cila shtëpi, jo pse e kam bashkëpunëtor pontin, se cila shtëpi duhet ta ketë këtë lloj balzamiku. Pra, specat po e shoh që i kemi gati. Atëherë, tani çka do të bëjmë? Do të marrim majdanozin, ja, ta marrim të tërën, ja, kemi pra një tufë majdanoz të freskët. Atëherë, specat i kemi gati, ja, do t'i vendosi në këtë enën këtu, ja. Ja, kështu. Specat i kemi vendosur aty, tani do ta pastrojmë ja kështu për terën. Do ta largojmë yndyrën e përdorur, ja mirë, sepse është momenti që në fërterën e njëjtë, ja po lëshoj shpërretin, ta pjekim edhe pulën. Dhe me njëherë do të shkojmë me përsëritjen me vajin më të mirë italian Monini, ja kështu. Derisa të na nxehet vaji, tani te specat, ju thash se do të vendosim pontin aceto balzamikun më të mirën, ja kështu. Ja kështu, besoj që mjafton. Dhe tani me një lupë, ja kështu, do ta përzijem mirë. Ja pra. O zë çfarë arome, ha? S'kom qare pa e provu. Hajde, ca kita provoj? Hajde. Wow. A dini çka po mungon? Hudra. Një sekund. Ja. Këtu kemi hudër pluhur. Ja. Përdorim pak hudër pluhur. Hudra. Këta regulloj ende më shumë. Nëse nuk jeni adhurus hudrës, mos vendosni, por po më duket që shpika diçka sot, këtë mund ta përdorni edhe si një lloj sallate. Wow, fantastike, ha? Okej, do ta lëm këtu, edhe kjo është gati, dhe është momenti për të pjekur pulën, ja. Vendosim të tërën, ja kështu. Ja, pra. Wow, pula, do me thonë për ju thëmë,
inhalim me super aromë. S'kom qara, s'unë për durona. Për 2 minuta pulja është gati. Me qenë se pulja ne kemi gati, të alëshojmë me njëherë pa humbur ko. Plakën tjetër të shporetet. Kemi pra fërtire të pallaqinkës. Tek se cila petë do të vendosni vetëm pak gjallë, ja kështu. Tani, ta marrim edhe këtë enë dhe do ta vendosim këtu. Okej, gjalpa na është shkri, pulën do ta largojmë këtu, dhe me njerë do të marrim një petë, ja. Ta marrim petën dhe ta vendosim tek fërterja e pallaqinkave. Në të 2 anët, ose jo, vetëm në njërën anë do ta skuqim. Ja. Presim tani pak dhe do ta mbushim me pulën, specat dhe no koment. Dhe tani është momente, ja. Ta kthej petën. Ja pra, peta na është skuq, do ta largojmë. Do të vendosim përsëri pak gjallë, ja kështu. Dhe do të vendosim petën tjetër. Tu e kemi petën e gatshme, që e kemi skuq, o zot. Kemi krokante, dhe me njëherë do të vendosim pulën, ja kështu. Ja pra, kemi mbush me mishin mirë. Tani do të marrim pak nga perime, ja kështu. Do të shkojmë me mbylljen, duke filluar kështu. Kështu. Ja kështu. Ja pra këtu kemi një ndims të shkopit dhe tortilla është gati. Ja pra edhe peta e radhës, u kolla, është gati. Do të shkojmë me petën e fundit, ja përsëri pak gjallë dhe përsëritje. Ja kështu. Ta vendosim me njëherë petën. Dhe këtë që e kemi mbyllur ta vendosim te kjo pjata këtu, për të ftuarin. Dhe do të mbyllojmë mbushjen e radhës. Do të shkojmë me mishin, ja kështu. Ja. O zot sa e mirë. Do të marrim tani nga perime, nga speci, majdanozi, kemi hudrën, qepën e kuqe, o zot, dhe paketet që aceto, balzamiko, ja dhe qepa është karamelizu. Dhe procedura e njëjtë, pra do të shkojmë kështu, pastaj kështu, tani do ta mbyllim mirë kështu, dhe me ndihmën e këtij shkopi do ta mbyllim mu kështu. Shikues, kjo pra ishte dreka për sot, më falni për zërin, por çdo kur veç është holl, e kënaqem në fund, mezi po flas. Tortilla me pulë dhe perime, po i vjen o zot, nuk e di për shijen, por mezi spres që Albani dhe Muhamedi ti provojnë, shpresoj i kom bo mirë, edhe juve i duam shënduar për të gatuane. Erdhën. Unë kapë. Sa shpejta. Alban se i rabuk. Arru si në ndorë. Si këndar në po muzikë. I keni qu prej gjumë e shikus, be që në kontina këqyrë, be që kur ja ka njësë kështë Direkt.
Pas 3 viteve e gjys, po takome. Qa po shët është një dalim, shikus? Alban Sejdiu në kranë tim të majt, pas ka shtu pesh. Muhamet Al-Khazl, e thash mirë? Al-Khazali. Pas ka hup kilogram. Pak. Shtoj, na atë që shkëqoj na poshtë. Ja, ma unë, kër e hekë, unë ja gjoj Albonit, që shto. Mirë më gjese, knatësi që i kam shikues të shia anës, disa intervista kemi realizuar, pas 3 viteve gjyqërën që shorë 2026, për i bojmë 4 vjetë, unë thash, ka ndryshimet, cilat janë ndryshimet? Albani është bo babin i djarit, a i ka bu 2 vjetë ajo? Gati edhe pak. Ajde urimet, shë ka emre? Malt, Exoft Malte. S'ki shtu mo fmi? 2, se kom lujt. Se ki lujt, oke, une, hala s'kom fmi, po unë kom fillu mu thi shikus, e kjo është e reja. Kjo e reja. Gogja jo më thi, kër po shkoj mi regullu flet, jo, sa jeti. Thash qa me bu, kohën e kom mu thi. Jo, bre, shfa. Ja, bre. Na thi, na... A e një undë? Po. Pa tjetër, Qa ki përgatit Allah? Pra pulli kom bu. A beta? Ndroje bile, do me qeni ferm pula. A, dyga. Ka lidh kontrat në e kënë. Me pula. Shigues, po shkoj me duket blok, shishëm. ha? E se di, jo do ta vlerësoni. Jo njerës po ham, pret, unë po, da vëshë, Po shikues. lem në emisionin jetë hajna Marketing. Që unë kom qef interesant, si që unë kom qef me apris dhe shka. A vo, a vëshë sa mirë ja kem qëllu. Shikuesit po na shojnë, diaspora po na shë. Me fjalë të juaja, po shkoj me një reklam, merr një tarabuka të ndorë, edhe thuni shikuese mos a ndrojnë kanalin se kthehemi shumë shpejt. Me një herë. Hajde me tarabuka. Hajde. Shikus marketing. A the? Këtë sëri, në këri, Ja, qështë ma herë? Që shek. ta ona... Hajna pula. Ona pula apet. Shikues para 3 viteve e gjys, pul me gjallë kikiriku, ta shumë kujtohet edhe e pash, kur hina në YouTube, njoni prius, po di cili keni thot që edhe do halv në qite, e pash më mdule, e Për dëgjohet. hova Alboni është... E nështë ta, Njet për okej. hova. A dëshysh, do më naj bi pula të vla. Unë me dit. Ama vlo, unë ju thash, apo do një peshk, ti vetëm të s'po du peshk, mish, dytëm të. Okej, amo, në ru pak në i mish tjetër, në i mish Po da, tingjin. ama ma i shëndetshëm. Apo mirë ki, ma i let. Apo provoni. Unë të keni ardhë, Po, va, ja u va. po më vendos aty një shkop në dimës, kështu që veç e kap një dhe e hani kështu, Shkopën e Si dy përdojnë lere. në fund, na. edhe ta mam puna. Hajde, shpresoj që kam ju pëlqy. Muhamedi që gusa nuk i ha perimet, specat se kom dit, po i thash këto kanë me të pëlqy se i kom qitë balzami, kon jam i mësun salat, është e pontit e trash, edhe i kom marinu. Film, shumë. Fala, më në shumë afshtil me vete? Se të qena? Jo, gjithësysh, vës... Qire, para kamerave ndryshe hanë njëre. Ja, hasën shpet, te shionës se te kam e din, qëra Albani, që sa mirë po hanë. Po thua? Hajde, po, vëlla, hajde, të po këqyre. Që mere pjotën edhe mos me pi, hajde cake, Mo, gale. që u knaq. A kom bu diçka, së nëse kom provu. Valla po shumë mirë. Për në me? Unë në përgjësi Ha, e shujoj ushqimin. shumë po më vjen mirë. Se e fërgova me qep të kuqe, e mora një spes, a është i djekë si gjallë vërtis, e më thanë, shqitja tha është i djekë, thash, kom i kollë musafir. Unë se kam problem. A qenë ka i djekë ta jo? Pak shumë. Okej. Edhe ma ndej, kur i vendosa ma i djanos, hajta është edhe pak, pa tjetër që balzami ku e ka ndru lojen, ha? Shumë e Edhe pak. shishme. Unë me thonë tis- drejten, Ha. në kuzhinë nuk marrë vesh iq. Heq. Dhe me thonë, vetëm në sen që a di me bon kuzhinë është me hongë. Okej. Qitër sen, nuk e di asë që a i qetë, asë që i qetë. Okej. O shumë në sinqert, do më thonë. Tepër, Nuk po shumë di si me bo, po kupton, Okej. me bo me hi, me pregatit diçka, sigur ka me bo në shërë. Okej, Kështu me që hongër din, me Me rëndësi. hongër, Okej. lajë. Uji, Edhe nuk pelin. refuzojnë, do më thonë buk kur gjë, në atë kuptimin që buk e kryp mu më kona. që Asa shte- mirë. E s'ka e donë të buk domate, buk djatë domate, o zët, Perfekt. s'ka ma mirë. S'ka ma. Uj të pelen, uj më i mirë shqiptar. Pa A diskutim. keni pi uj të pelen? Çdo ditë. Zakonisht edhe unë të shtëpia nuk e pi ujin e qeshme, pa e blej, do më thonë edhe në shpe. Okej, që Muhamedit. Faleminderit Allah. Ja pas na për 7 gotat me veshje. Edhe thash që ku sot ku keni për 7 me palletat e gjelbër.
Unë e bëj 299 euro, ki 275 në shkollë. Ti ka do gjyra shikës. Unë pak më e trash tash më. Si ki model më i vjetër. Muhamedi, ta shojmë shikues, a din Muhamedi me gatu. A gatu në shpe, a i një më në regruz Muhamed. Këta e morën vesh, kjo veç me hangër. Në i salat dime vëllës. Apo, okej, super. Ska në filozofi. Interesant për me hangër, se edhe une edhe gruja kena qëllu të një. Shambull perimet e këto senet nuk i përdorëm, po për me hangër mështë të dëtë jemi për edhe me të kalzu drejt me përgjit mishën, kom qef vetë me përgjit se dyshish e shejeja, dhe? Dikush për shambull thot, kur të pregadit e bukës së mhahet. Unë për vete më nona me bo më shkribe. Që të rjakona më shumë. Hajde, se haj ka për specat që ku që besëm të galzu. Hangrave. Mi vjen keqën kamerë. Besëm. Se unë pesho Albanin ty hangër, edhe kom ja marrë pak, sash me provu se hecë pëdi qa kom bo. Ata provoj Alban? Po, pa tjere. Hajde. Se unë zbona për veti që kus. Për kamerë unë e se kam problem heq. Në bukë s'ka hajgore. Unë e duna me qelë, pa. Janë do procedura. Wow, faleminderit. Ja ke qëllu. Specat shikues prej balzamikës ko kam bo si turshi gjyshu. Pas ka ndru komplet shia. Unë, kur e hangra, është një farë shije shishme, pa ka po vjen nuk bëdi. Se perimet e banë. Kur të ashe një YouTube emisionin e merë vesh. E din që vej specit. Alban, dhurat nga Ciao Berto, 20% ullje në Ciao Berto, 25% në teknikën franke, edhe për ty njëjt Muhamed, kur do që keni kohë, keni me bledi diçka në shtëpi, qoftë kuzhinë, në i fotele, ka edhe krevate, dyshekat më të mirë janë Magniflexit, edhe Ciao Berto i ka ato, i keni pa afat, merë një gratë, ndash pa gra, hajde një judët. Po me marë gratë mesëm qëtu. Të lashe, heki këto. Po ja u bish tash edhe një dhurat, po ku e ki ti tarabukën? Ja po ta sjell tarabukën. Kosa e ronë shikus. Po menojnë që o letë. Po ma dojka. Nesër ana grupi me tarabuka. Mendojeni qka... Ana Ben. Ana Ben, sa bukur po t'inglon. Dhuratat nuk përfundojnë, kemi dhurat nga Argo Grupi me pijet më të mira në vend. Këtu e keni nga një sangria për qaste të lumtura, kur shkani në shpe, me gratë, me shësni, ju bëfshin mirë. Faleminderit shumë. Ashtë momente për marketing shikues, po para se me shkoj marketing, mëse më kujtë vishtash, ka largoj pak shtu nga fytyra, po në ashe diaspora. Do të kthehemi, kemi shumë për të folë, që mi taku 3 vite e gjysë, thash që ndryshimi, gjatë 3 viteve e gjysë, unë jam të thi, kjo po bob, e morën vesh të dhe fmire ditë po e pret, unë thash ishala e ka vajzë, Faleminderit shumë. ishala e ke vajzë, edhe kjo po ka dëshirë, me rancime që në më shëndet. Kjo është e rëndësishme. E qka ka risite Muhamedi dhe ta zbulojnë pas marketingut? Coming soon. Qka po ju thoni diasporës të momente? Unë i përshëndes gjithë, pa diskutim, diaspora është një infuzion i madh i vendit tonë. Unë i përshëndes dhe i falenderoj gjithë ata që neve na besojnë punën tonë, edhe diasporës i thomë, ata janë vetë Kosova, pavarësisht që jetojnë jashtë Kosovës, ata janë vetë Kosova. Zemra, pulsi Kosovës. Kështu që e ka njerë kur i shoh disa që thonë, jo ata atje këtu, s'ka rëndësi ku janë ata zemrën e kanë Kosovë, kudo që janë, e di që i rre zemra Shqip. E vërtetet ata s'do të djeli, janë me ne. Muhamed, qa po të që diaspora vëshe? Si live jemi, si live. Muhamed, qa po të diasporës? Unë se pari, dashta mja uru, mas pari, festet e fund vitit, shpresoj jeni shëndet, mirë, shpresoj që ky vit i shkon vetëm me gëzime, me lumturi, me harmoni në familje, edhe shimin e sezonën e verës. Inshallah, domethënë do të gëzohemi së bashku në shumë ahengë, shumë darsma, shumë mramje gjatë sezonës të verës edhe dimrorit tash nuk po ceket, po ka darsma verës e dimrit. Edhe të shumë duhet me bëna i farë lojë vëtusa me marë anë në grupa jo. Valla.
Veç unë kisha dhënë me pas na vesh, ha? Se të qish. Ja, tarabuka më bëjë. Hajde po ju me tarabuk, shikues me marketing, kjo u kënaqim pak, shpirtin e veshim më të mirët babu tarabuka dhe kthehemi shumë shpejt. Pas pak. Shumë shpejt, mas reklamave. Hajde, shkojmë. Marketing. Shikuesi mi rikthy nga bloku i marketingut. Është momenti për dyshën fantastike. Këta janë 3 DJ-s këtu. Kemi pra Alban Sejdiun dhe Muhamet Al-Khazal. Babu Tarabuka. Më të mirët. Shumë, pas ka marrë molli me ju taku. Me të ftuarit që i kemi në emision, shpesher ndihemi si familjar, e unë e këta i ndjej shumë të afërt, pavarësisht se s'kemi takime, nuk shihemi, po kur shihemi është si mu pa dje. E thash më herët 3 vite e gjys, në qeshor të këtij viti 2026 i bëjmë 4 vite që kemi realizu intervistën e fundit dhe të parën e shija, kjo e dyta. Që kemi hangër pula. E mu po më duket si me qenë para një viti e gjys e komentume edhe ma herët. Besëm që koha po shkon shumë shpejt. Shumë. Unë e tregova edhe më herët, tash s'ma ka marrë mendje, a din kur të ishe 3 vjet, diçka nuk është mirë, a din, po faktët që thonë janë, datat janë, po dyqysh kur kalon me mirë me një vend, gjithmonë duket që koha po shkon shumë shpejt edhe nuk e heton kohën që ka heca, a din? Qashtë. Se kanë me të kujtimet mira, muhabet mirë, kemi kalu mirë çdo herë që na ke ftuar në emision edhe ç'kjo është. Ama ju jeni shumë pozitiva. Këtu kam një pije që speciale. Për ndryshe se ndoshta mendoni se ka hangër drekën, Muhamedi e ka hangër ta veçan ama një pije ti heki specat, se i ke kaq ma herët, po me rëndësi e ka hangër dhe jam mirë. Bam me bam. Okej, këtu kemi një pije nga Kronbacher, është e Italis. Kronbacher është gjermane. Edhe është një pije e gazuar, tamam për festat fund vitit që shkemi dëshirë ne, është një mix shumë interesant mes kollës edhe portokallit, edhe ju bëft mirë, e di që kam ju pëlqy, e kom pyet Argo grupin, i kom thonë, po çka nëse shikuesit po na shohin dhe të ftuarit po pyesin, pije. Ja, është gut. Po ç'te kam fol gjermanisht më njëherë. Do më thonë kursi A, C, a ç'është është kjo? 2 pije e krin më njëherë. Hajde ta provojmë, na bëft e mirë. Edhe e pyta Argo grupin apo të pëlqen, shumë interesant. Ta shikuesit na shohin, të ftuarit, mysafir thojnë, a ka në gjitha marketet, më kanë thonë që i kom rastis me po. Me të vërtet, edhe më ka bërë shumë përshtypje kombinime i kanaqës shumë tropikale. Mendova njëra që është birë për shkak se Kronbacher është birra dhe thash siguri birë. Por ja që tashmë shumë mirë. Shikues, dashta me këthy orën, Muhamedi ja këthy orën. Alo sa u ka thyer pse? E njëjta është. Original. Nëse po. E njëjta, e klaruaj. A do të thonë kjo ka orë fatet. Ku po shkon mas vetë. Po, atëherë. Kur është orën e zallit, çka të bën të mendosh? Më shkon mendja te devja, që kanë jetu përpara, për shembull kur ju kanë dash me ditë sa është ora. A bën është të shkon mendja që kanë jetu, që kanë mujt me jetu përpara. Që kanë mujt me ia dal me kësi ora, për shembull, na që tash kemi lloj ora. A përpara çfarë, domethënë edhe çfarë logjike, çfarë ideja kanë mujt që se kjo garant ose është 40 minuta ose 1 orë, nuk e di sa. 1 orë është. Se zakonisht me 1 orë ose 40 minuta sa i di unë. Po shumë interesant, domethënë tash po më del një farë konge, devja, njëni më shpat. Mohamed! Me thënë arru mas 1 orë, me në zonë gjumit shkën dita. E të Alban? Se di,
Në lëqen. Se zolli është e mirë. Jo, seriozisht, nëse e këshyr, të më thonë, në qëtë formë, të shtin me mendu kogja shumë, për shkak se për i pika vogla bon punë të mdhaja, ose pika mushet, pusi. Edhe shtin me mendu pak ma detajet, shtin me mendu pak ma larg, pak ma shumë gjona, ta krijon një qetësi në veti, mendoj që kreative. Edhe jo që po mendoj jo vetëm këto që mon, po mendoj edhe në shtëpi për shefin me pas njëherë është diçka kreative që shtin me mendu pak ma thellë, ka njëherë kur jena pak ngarkum. Kësa e thojnë old but gold. Është Nisani vjetër, pa nuk ke hub vlera, edhe pse është kur të këshur Nisani thjesht, pa ka vlerë shumë. E vërtet. Për në shumë shikues nga diaspora, jemi live në kanalin tonë zyrtar që janës në YouTube. Like, subscribe, shkruajnë ndonjë koment. 2 3 kemi edhe DJ. Babuka, ka qenë te ju në ndonjë event? Shkruani ndonjë koment, do ta lexojmë pastaj në YouTube te kanali jon. Si ka qenë ky vit? Për mua ka qenë një vit me rëndësi, me shëndet kam qenë mirë. Kjo është më rëndësishme. Emisionet më kanë shku mirë, shikuesve për i pëlqen ndërshia, si ka dalë hala afati, mu po vjen mirë. Në çdo vit po thome kryva me këtë projekt, po mashallah. Hajtë dhe një vit, Ja, edhe e fundit me juve, shumë mirë më ka shku, krejt sezonat më ka shku mirë, edhe në s'kom pas të lashe, edhe me të vërtet kënaqësi që do ta mbyllim bashkë vitin me juve dyve. Më keni disponu shumë edhe pse jam smut mezi po flas. Na folem për ty, veç shkru në letër ose shkrujnë ato, që unë du me ta jap një kompliment, se çdo herë spori, nashta ka njerëz besom që nashta jo ushqimi, ose se për shembull ti je munu çdo herë më bësh shumë bukur. Po sa një parë, domethënë si del kamerë, si e thu përshëndetje, je njëri pozitiv. Spori që është, që thojnë sa një parë u bësesha, ti jap një farë ja jap njerëzve një farë ndjenje mirë, një farë pozitivitetin e tërhek me ushqime, me do farë sen interesant që dikujna nashta se ka shkumenja kur asë njëherë me pregadit, po ti e bon dyshish sen është shumë të leta, me shumë shije, me e që ta, nuk është gjithë shka ushqimi, ka njerëz që pregaditën ushqim, po nuk kanë të folnin, nuk i kanë, po ti ki dyshish si zanat edhe e ki marrë si me tradita, e bom punën me zemë. Se kom pagu zhigus. Pasha zotë. Marketing. Të do fodë. Edhe një zë ta rëzbriti ekipi me. A keni pos dosma heq 2025? Sa dosma? Taman, janë kohën. Taman, ka pos dosma. E rëndësishme është që në gjitha dasmat kena kaluja është zakonisht mirë, dhe du mi falenderu gjitha ta që na kanë besu. Hajde, ja, falenderoj, kështu publikisht. Një falenderim shumë i veçantë shkon për gjitha ato familje që na kanë besu punën tonë, të jemi pjesë e ajnëgjeve tyne familjare. Është shumë përgjegjësi e madhe kur dikush bën pjesë të familjes, kështu që na ndjejmë jashtëzakonisht për obligim me dhënë maksimumin tonë, që ai çift mas pari dhe gjithë ata musafirë me konë super të kënaqur. Para 3 viteve gjysë patë dhënë një deklaratë që patë shkut super virale, që patë super bakshiqe në ma. Po më intereson kanë kalu 3 vite e gjysë. Qatë bakshish a keni pa në ndër, apo ka ndodhë prap një bakshish i tillë? Prej që rrit hekri, ka ro bakshishi. A ka ro bakshishi, sa keq. Pse bre? Mas pandemisë, ro diçka. Se që fëllë me shikus, tajnë, fëllë. Ro diçka, nuk e di arsyem se, po në përgjithësi nuk është që fokusohemi në atë bakshishin. Na qëllimin e kena me bo shumë. Për shembull ka raste që bjen bakshish edhe në tokë edhe nuk ulëm me marr. Jo që s'dojna me marr, ose jo që s'kem nevojë për ato. Po ideja është që me rujt pak edhe veten, edhe imazhin ton, po edhe normal edhe dasmorin. Nuk është interesant të dalim lidh. Shumë kemi edhe shumë raste se besojmë edhe komplet stafi i restoranit. S'ka mund me dërru edhe u çu me kësy edhe Samira. Domethënë kur është komplet sallën edhe stafi, edhe shënkisat këtë kësy është një fan ndjenje shumë e veçantë. Ama jeni shumë është paguhet më parë. Mu pi do ra. 2026 nashta na thirr. Po presim 2026. Shtash marrë që hajde për shikus. Tash për 2026 apo a i ra që ashtu edhe njëherë, ajo? A i ra që ashtu diçka, hajde. Hajde diçka pozitive, diçka
Dikush është smut, dikush s'o ka e mbyll mirë vitin, dikush është i mërzitshëm, dikush o ndo. Dikuj ti ka ndosë diçka jo me i disponuj sa të momente. Dikush o me infuzion edhe kur t'ju një juve të ashtë qoftë, A di që shka t'inglu kjo fjallime, a vëdem? Kjo lip një farë muzika ashtu me violin, edhe tamam ti dojnë më mërzit, hajde shkena me qeqek. Kam një pytje garanta dhe shikust. Hajde. Qysh mirën e vesh kur t'i ndroni që shto pa i kalzunjën e tjetrit, edhe pa ja huq, nështë ja huq, një ku veshë jem se mur vesh që ja huqët notës. Kemi një koleg, një këngëtar, Okej. para shumë vite, vetimin, edhe na imitoj këneve qysh komunikojmë me zveti. Okej. Do më thonë, ajo ne keme na imitu një parforme, po e bëjke ma shumë për shumë. Ideja është që na e njohën e tjetër që 20 vite. Edhe, do më thonë, është periudhë shumë e gjatë, edhe e kuptojmë lëvizjen, e kuptojmë mimikat, e kuptojmë gjestet, edhe momentin kur duhet më nalë, edhe momentin kur duhet më fillu. Edhe një vesh njëjtë bre, Edhe një vesh njëjtë, asë se kanë bo plan. Jo, unë e vetë që thash që po veshin katë, ta po veshin edhe unë, natën e mirë. Edhe kur erdhëm si brella. Në të avëzë dritën e telefonit në ikona të këto. Ata topa. Sa jeni në gjendjes, sa orë me lujt me Tarabuko dhe pa thonë, s'po mujmë. Na e menaxhojna, do më thonë, për shkak se ka dasma që zosin ma shumë, ka evente që zosin ma shumë. Ka raste që kemi 2 dasma mërëna natë, kështu që duhemi me menaxhu kohën, me menaxhu edhe mënyrën që mos me dëmtu ose mos me lëndu durt, për shkak se na kemi punë me dur edhe duhet me i ruaj durt. Në thjesht normal në sezona është pak më ngarkuar, lodhemi më shumë mirë, po kena bo provojnë shumë gjatë, kështu që dina kur është momenti me shpërthy, e shpërthym, kur nuk është momenti e ruajmë veten. Ama besom që vera është e lotshme e krejt, po çaq e marrëm dyshish shumë pozitiv, apo den? Shkojnë ndarsma pa pretesë, me shumë vullnet, se dikush thotë ndarsma e tretë, katërt, jam lodh, ani oti. A den, është falënderit Zot që na ka dhënë mundësinë e krejt. Tash ti çdo natë ke dikon 400, 500, 200, marrë 50 veta. Kur e shet, domethënë çdo ditë i ki atmosferën e njëjtë, njerëz e shtën me kesh, më disponu, me kësy, është një sen shumë pozitiv. E tash kur e shetën atë atmosferë, për në me nuk duhet njëri me një lodhim, pa na asë njëherë, besëm bile ma shumë lodhime, për shumë në fundi sezonës, a ke pa për shumë dhe janis me rallu, sot ki, nesër, pushem, qëtë herë janis më nësë me një lodhjen, se kur jene aktiv. Kur je aktiv, si tash, qësh me thonë, kur janis fitnesin për herë të para, ke pa, java e parë është... Kallet muskujve, një javë, dhem gjithë ta një len kejt, a bëdi? Jo se len, fitnesin. Për vetit. Një pytje, a keni bu na i hit diçka të re, a keni nxjerrë në kanalin e jujt YouTube-it? Po, pa tjetër, kemi bo disa projekte. Të fundit, kur e keni Projekti nxjerrë? i fundit ka qenë, do më thonë... Tetor? Ta shafër pas ka qenë. Ka qenë, që është në kanalin tonë, është me këngëtarën Jasmina. Do më thonë kënga quhet Ani Ani. A shkojmë Ani Ani? Ani. Hajde? Qysh? Na si në këngëtarë, kështu që... Jo, me Tarabuka, mënë me pak tingullin, a mënë? Po problemi për nota, se ritmen ja bëjna, se është ritm arabski. Ani Ani, Kjo do më thonë është kënga e fundit, që është kanalin tonë është me Jasminën, për ndryshe kemi edhe një bashkëpunim me Big Mamën, është projekti Big Mamës, na jemi musafir të Bigi,
Mandej kemi bë edhe 2 bashkëpunime tjera në këtë periudhë. Kemi bë me Taulan Bajraliun. Edhe kemi bë me Qendrim Ramadanin. Domethënë kanë funksionuar këto për 2025. Gjitha projektet kanë dalë shumë të mira edhe në çdo performancë që kemi bë gjatë këtij viti ka dalë shumë bukur. Është prit mirë, është pëlqyer. Ti shpatu atë fjalë? Ato në kanal Babu Tarabuka, like, follow, subscribe. Babu Tarabuka, edhe lani end me çiçek. Me muzikë. Duke e ditur që Tarabuka është instrument oriental, çka thoni të provojmë diçka shqip me tarabuk? Kena provu, kemi bë. A bojmë diçka? Po. Hajde. Jo. Na kemi bë me, domethënë, Vallën e Rrogovës. Po më pëlqen shiku. E kemi bë Shotën, e kemi bë Ojkusovën tona që janë, domethënë kanalin tonë. Janë projekte që kemi në kanalin tonë. Okej, super. Edhe mujnë gjithë ata që si kanë po, alo mujnë mi po. Cilën po keni dëshim të momente? Neve të gjitha janë... Shko mere të ponën. Shko mere të ponën se do me kollë kjo për vitë ri. Mere të ponën se garan kapore. Hajde, qa? Kjo vetë zbritje. Zbritje? Hajde. Ne? Cëllë. Vallën e Rrogovës. Qish kur janë nisa, është vetë ritmi, qish e paramënën gjithë të qëllën një ndarësën, krah që shto I gjonë. Të janë zonë veni 4-4 vetë, avdin? është, Vallën e Rrogovës që kemi bë projekt ka shumë vite, është domethënë në kanalin tonë, edhe në YouTube, edhe në... Ka ma shumë se 1 milion të Spotify e këtu. Bravo. Apo fitoni pare për YouTube-it ajo? Një farë dore. Do të cena, zate, sa na pagu rrymën. Nuk e kemi pas interesant fokusin shumë të këtu platformat, mirë po kohëve të fundit normal që... Normal. Njërë të shku të plak, abden, të menu penzioni, diçka sa në kështu që... Mirë, ja plek. Mu më duke që, nëse nuk gaboj, para 3 viteve gjys, apo të mbo diçka që... Më duke se kemi bo, a e kemi bo. Që kush do që ju shkruni pare për dosmën, hajde e bojmë qëtash, për vitin e ri shikues, ata që do të martohen. Dosma, ju sigurisht veç keni dosma 2026-ës, po për mes emisionit, qifti parë që kam ju shkru, sa ju bëni zvritje i shkoni dosmën? Sa përqenë, mos të flasën e. A si të tira, e mulja imru në me tanës. Emre Shia Anës. Shia Anës. 20%? 20%? Ama mos e rrët në Edhe tani kena me me thirë rogën. Besom që kena me thirë ty dhe kena me tregu që Të tregu që këna në qifë që të kemi bo zbritje për special për misionin e ju. One, pata shumë knatësin që ju kisha të dytë. Muhamedin dhe Albanin Zhikus i kam për qefe. Si jemi taku në krejt në intro në fillim e kam thënë, si jemi taku moti po ndo një urim ditëlindje diçka me ty jo, të mos ma bë me kokë, se të s'ma ki uru ditëlindje në Muhamedi po. Nuk e kum pa se normal i uroj gjithë kudo që kam Facebook, Instagram. U martu majrije, halo, ditë shtira. Po, sinqerisht, u knoqa shumë e juve, sa mirë bona që ju thira dhe shikusën anë e paske godit me të ftuarit. Unë të regova të maherët, besom që edhe na kur vinim të ti, vim pa pretes, me ti ki pa vetë, edhe para se me një zgjerimin, pozitiv na, stafën i ki shumë pozitiv. Cakën e kam, se ndrej me 10 agona. Cakën që sa vjetë, na është 15 vjetë, ose 20 vjetë me cakën që na ka ramu da shku. E do në 2012-ës, nuk e ndroj. Po, do më thonë, vetë grupi, kur krejtime pozitiv, normal që ka me dalë gjithë ka i mirë. Qysh, mire një vesh me sy, cake e den. Kur mi shë sytë e den cake që i këm lypë dhe... U kry. Atëherë, po shkoj me blokun e fundit të marketingut. Me cilën pikë dhe zonë, villu emisionin bashkë, okej? Shikus këthejme, mos e ndroni kanalin, që ndroni me Klan Kosovën dhe me Babu Tara. A kena me bo ato të shkurtën, a ma gatë me bo? Shkurtën e gjotën, krejt në fund. Hajde.
Marketing. Ja, shumë shkoll. Magat, shkoj, magat. Të thonë da pas ke pa. Ja. Që tash? Rëthulluar. Hajde, që vera që, hajde. Hajde, shkoj. Hajde, nësë Alban si ma i vjetën. Trana i shikus, hajde, në vite. Isha po ma qëtë me zorjo të mirë. Hajde? Pa bas. Ha, pa basa? Super. Marketing. Që kështë të ndëruar, po presim anën, se edhe njëherë, a me thonë që u kry, po presim anën? Jo, s'kur gjo që erdha, veç që shto, a përsa i thjeshtë të këtë emision? O, djega, Shikues, a përshë, u emocionova, du pësa u emocionova? Se më pëlqenjë këto spontanet, edhe shumë njerës të o janë që më pëlqenjë se je spontane, a përshë më kanë dëshuat e zonë, shikus, shqyqyrë si më këngëtare, kisha me të papore. Shqyqyrë si më shku ndarë më para me no, po me të vërtet, ka i pas musafert pozitiva, e sinqert, e spontan vetë, asun e s'kisha qenë. Për në merë, falenderoj shumë. Këto sa në shkojnë në zëngjirë. Galioçka e shpirtit zemrës, për i falenderoj shikus që po e mbyllim bashkë vitin, me shpresin që ju do të keni shëndet më shumë, buzëqeshje më shumë 2026. Amin. Edhe veç fat, veç pun, pa tjetër që edhe rrogat me ju rritë, që fse shefat e juj, s'po ju vlerësojnë shumë fillani. Ka dole dhe rrugë e 13. Ore se kom, unë s'kom rrugë 13. Na privat. A jena privat? Na s'dëmojt. Faleminderit nga zemra gjithë bashkëpunëtorëve të shijes së anës. Ciao Berto Franke. Ponti Monini, Garofale Pastat, Scotti, sot me Pontin, kemi marinuar perimet dhe me njëherë këtu kam edhe nga një dhurat për të dy ju me produktet më të mira italiane. Ju bëshin mira. Do me rabot të lashe, tonë këtë dhurata. Qa dhe do bashkëpunëtorët i kam super të mirë. Argo Grupi me disa pije në këtë sezon. Kemi pas bajaderën, jo me hangër, po me pi një super liker, zja keni dëqu. Se do mos për festa, do më thonë me pik, me përgjit mish me koq, me vaj u liri, kanë special. Ma e mira. Bajadera nga Argo Grupi, babuna, vena, kemi pas sangrin, ujnë, tepelin, krombar, kemi pi, jo birë shikus, pia gazuar që ishte më heret. Kombinim. Po, falinderit Flown Flower Shop, falinderit Caki ty, Caki që e ljotë shumë. Edhe krejt juve shikus, krejt diasporës. Edhe të ftuarve, gjithë ftuarve të mi që s'me kanë thënë jo, më kanë thënë po se kemi pas të kreatyre të ftuarve që asë më kanë qenë mesazhin, po s'ka lidhje, për vete e ka. E shojnë me ko. S'ka lidhje. Kur krejt emisioni. Ju, kam keni me falenderu këtë momenti, për nashe diaspora, familjarët, bashkëpunëtorët, gjithë. Ja, me kamera, ne, pa mu. Dëshiroj një falenderu edhe njëherë gjithë ata që nga besojnë neve, të jemi pjesë e mbramjeve dhe ahenjë tyne familjare. Po ashtu dëshiroj një falenderu edhe familjen për durimin edhe nervat që i kanë, që nga durojnë neve me ka njëherë me rrebe tona ose me teke tona. Pa diskutim, pa mbështetjen e tyne, normal që s'kishu mujt me qenë këtu ku jemi. Edhe sigurisht mi falenderu gjithë ata bashkëpunëtorë në projekte tona ndryshme, emisionin e juj, emisionet tjera, gjitha cilët nga kanë ftu edhe nga kanë besu neve të jemi pjesë emisionet tyre. Muhammed, se më shkojzonë, për qëra e kamera të për të shaj. Qa fitua se kamera? Une nuk më zgjati shumë që për dirë sa Albani ka përmend mu i me thonë që gjysa këto falenderime, pa spari falenderit zot që na ka thonë shëndetin, që e gëzojmë këtë ditë bukur me familje dhe me shëndet e krejt mirat. Shpresoj në 2026 shimin shumë ndarsma
Kejt kena me kollë. Ka me kollë, ky është zësen. Edhe diçka shpresojmë që në 2026 Hajde. kena me orë në dasmën e anës, edhe me kollë dasmën. Kena me kollë. 30 dosën, 30 dosën. Jo, kena me një çdo pazhak, kejt. Me tretënita kena me një. Hajde me tarabuka, me babu tarabukat, me tarabukat e tyre do ta lëshojmë studion. Hajde ne, çka për fund? Hajde që ku çojmë çka për fund? Çka? Hajde të përgatitem orën për dasëm. Hajde. Bëna vallë në rrugës, këqirem. Ja, s'ma don. Sa do me bëjë rrugës. Hajde diçka ma Jo, që ma- Edhe po doale për studios. Hajde ma gjallë. Hajde ma gjatë.